Kryeministri Edi Rama, këshiltarët e ti dhe antartë të kabinetit kanë shpenzuar afërsisht 6.000 dolar në hotelin e Trumpit në Washington, zbulon një raporti Komitetit të Mbikqyries dhe Logarithënjes në dhomën e përfajsuesve në ShBA me titull Shtëpia e Bardhë në Shqitje. Me semrave që përmenden se kanë qëndruar në hotelin në fjalli janë Kryeministri Rama me shpenzime 1.158 dolar, ish shiltari i ashtëm Dorian Duçka me 1.503 dolar, ish drejtori i komunikimit Endri Fuga me 1.158 dolar, Damjan Gjiknuri me 1.025 dolar dhe Kejsi Seferi me 1.158 dolar. Në raport thuet se tre partit kryesore shqiptare rekrutuan lobist me qender në Shëba me lidhjet të ngushta me presidentin e atëherë Trump, dy nga tre partit thuet se i financuan shërbimet e lobimit në përmjet kompanive të panjohura Guask me lidhje me interesat ruse ndërsa thuet që pësëja punoj me Brian Ballardin dhe Basha me Nikolas Muzinin vijet në dukje se një foto me presidentin e Shëbëave shpesh përkthejet në kapital politik në një vend si Shqipëria. Në raport thuet se Rama ka qëndruar më 3 dhe 4 mars 2018 në Trump International Hotel në Washington DC, së bashku me dy këshiltar. Rama darkoj me Charles McConey një ish shefi kundër zbulimit në FBI dhe biznesmenin nga New Jersey, Agroneza, i cili më parë punonte në një agjensi të inteligjencës shqiptare. Si pas Departamentit të Drejtsis, me koni Geli, ishte udhëtuar më parë drejt Shqipëris për të takuar disa her me ramën. Gjatë takimit të 4 marsit, me Geli, kishte marë 225.000 dolar pagesa kesh nga Neza. Me koni gjithashtu dyshohet se kishte për cjell informacione potencialisht dëmtuese për muzinin, lobistin e ish shefit të opozitës basha. Në fund të shkurtit, më pak se një javë për para takimit me Koni Gellerama, FBI-a api zyrtarish një jetim ndaj një lobisti Amerikan, që mendohet të jetë muzin. Rama dhe Neza do të gjendeshin më vonë në qender të një qështje penale federale të ngritur kunder me Koni Gellit në vitin 2022, disa vite pasi u largua nga byroja. Që atëhera i është deklaruar fajtor për një akuz për fshehjet të palishme nga FBI-a të aktiviteteve të ti të biznesit në Shqipëri. Në raport të uese gjatë vizitës e ti në mars 2017, gjatë dy netve, Rama dhe këshiltarët e ti shpenzuan 3.474 dolar në hotel. Ata qëndruan në të njëjtin 4 me nezën. Me gjitha të, po ashtu thuet se nuk ka asnjë një treguës se gjatë periudës e marsit 2017 në Trump International Hotel ka qëndruar edhe me Conigail. Po ashtu, thuet se këshiltari i ashtëm duqka kishtë rezervuar veçmas 4 dhoma për 2 net në hotelin në fjalë më 18 dhe 19 janar 2018 me një kosto 1.503 dolar.